Detaje të reja tronditëse janë zbardhur në Gjykatën e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar nga i pandehuri Enrik Hoxha, i përfshirë në dosjen e njohur si Plumbi i Artë. Gjatë dëshmisë së tij, ai ka treguar mënyrën se si, sipas tij, organizoheshin atentatet me pagesë dhe si përzgjidheshin persona të ndryshëm. Hoxhaj deklaroi se Nuredin Dumani i kishte ofruar 100.000 euro për vrasjen e biznesmenit Lulzim Masha dhe 150.000 euro për ekzekutimin e djalit të tij. Sipas tij, objektivi fillestar ishte djali, po për shkak se nuk po lokalizohej, grupi kishte menduar të godiste fillimisht babanë dhe më pas gjatë ceremonisë mortore të kryente edhe atentatin ndaj të birit. Ai rrëfeu se arma për sulm ishte e siguruar nga Aleksandër Baho, i njohur si Sakati, ndërsa ekzekutimin do ta kryente një person i quajtur Skerti, por atentati nuk u realizua pasi arma sipas dëshmisë u bllokua në momentin vendimtar. Hoxhaj tha se gjatë gjithë kohës ndiqte komunikimet e policisë përmes radios për të kuptuar lëvizjet e forcave të rendit. Në vijim të dëshmisë, ai foli edhe për plane të tjera kriminale, mes tyre dhe për vrasjen e Oti Kilës. Sipas Hoxhajt, kjo ide u la pas, pasi Kila u arrestua. Ai pretendoi se Dumani dyshonte se Kila strehonte Talo Çelën dhe për këtë arsye ishte vendosur në shënjestër. Hoxhaj tregoi gjithashtu për episodin e plagosjes së Nuredin Dumanit. Sipas tij, ditën e ngjarjes ndodhej në Elbasan, ndërsa Dumani në Peqin. Pas një telefonate, ku ishte thënë se ishte qëlluar, ai shkoi ta merrte dhe e transportoi drejt Fierit, ku sipas dëshmisë, u thirrën dy mjekë për ta trajtuar në kushte shtëpie. Ai shtoi se ndërsa ndodheshin në Fier, forcat e policisë mbërritën në vendngjarje. Në fund të dëshmisë, Hoxhaj akuzoi Dumanin se kishte bashkëpunuar me autoritetet dhe sipas tij, i kishte shitur të gjithë. Dëshmia e tij pritet të jetë një nga elementet kyç në procesin gjyqësor të dosjes Plumbi i Artë, ku hetohet një sërë ngjarjesh të rënda kriminale dhe atentate të ndryshme me pagesë.